Ju falenderoj nga zemra për këtë pritje. Një porosi se imi dhe pa mikrofon. Ju përshëndesi, ju falenderoj nga zemra. Zëri Kavajës ka qenë zëri ndryshimit. Gjithmonë dhe kështu do të jetë kësaj radhe. Një porosi, ju lutem. Bashkë komunizmi! Majmë pak distancë, se imi shumë afër njëri tjetrit. Ju falenderoj nga zemra. Bashkë për ndryshimin, Rama Ik, Shqipëria fiton! Mirë se u gjej. Si e? Si ke emrin? Fiona. Fiona. Sa vjeç je Fiona? 18. Punon këtu? Unë jam në Mbesa Lirit. Si e? Përshëndetje. Si e zonj? Mirë juve. Faleminderit. Sa kohë keni këtë si përmarje? Shumë vite, dikur e 30 vjet. Po. Ka shi puna pandemis në ka penalizuar, me thënë drejtën, edhe kemi një 2 vjet pa punë. Kemi shku drejtë në poshtë. Ju e keni themelu këtë biznes? Po, po. Pra e si përmarje, zonjë, femër. Ka qenë ideja jote? Po. Kryesisht për të shërbyrë dasmave? Për të shërbyrë dasmave. Për nusët, ustare nusërie. Kemi një biznes që është vetëm sezonal, tre muaj verës. Dhe tash i 2 vjet, e thash që jemi pa punë për jurë. Problemi është i dy fisht. Ka vite që besoj edhe ju e keni ndjerë, që numri i çifteve të reja është paksuar, e para punës është shumë të rinë larguar, e dyta punës shumë kush nuk ka mundësi, me gjithse ne shqiptarët e kemi traditë. Dhe kur thonë, futëm i më borç për një dasën, po tani gjendja ekonomike është bërë kaq e vështirë, sa që shumë çifte zgjedhin të bëjnë bashkimin martesor pa ceremoni. Dhe kjo pa diskutim, impakton edhe si përmarjen tuaj. Po edhe largimi masiv i vitrinëve është një problem i madh. Dhe për ne, kjo është, si më thënë, një nga, është katastrofë kombëtare, një nga plagët më të mëdha dhe një nga, është një nga sfidat më të mëdha për zgjidhur. Sepse me vërtet emigracion ka pas gjithmonë. Ka pas edhe oke. Edhe në shoqëri me ekonomi më të fortë. Janë larguar edhe më shumë pistikalin. 12 herë më shumë largohen nga Shqipëria sesa nga Serbia. Kjo është e papranueshme. Pse? Sepse kemi 8 vjet që ekonomia është ngecë në vend numra. Ashtu. Kjo është e papranueshme. Ndaj edhe gjëja parë që do bëjmë është do të investojmë që ekonomia të fillojë të punojë. Në mënyrë që të rritët fuqia blerëse e njerëzve, t'i rikthejnë normalitetit, t'i rikthejnë mundësis për të festuar gëzimet, dhe në veçanti do t'jetë në vëmendje biznesi dhe si përmarja grave. Rapë, shumë faleminderit. Sepse t'ju ashtojmë mundësit për t'hapur si përmarja, jo t'mbyllin si përmarja. Për si përmarja në grave, ne do t'kemi masat veçanta, të cilat do t'ju mbështesin dhe do t'mundësojnë që gruaja shqiptare, jo vetëm mos shkurajohet, por t'inkurajohet për të qenë pjesë e ekonomisë shqiptare. Shumë faleminderit. Po ka sot emocione me të kuptoj. Ju shpiron nga emocionet. Shpiron nga emocionet. Sa dasma ka pas këtë verë? As i dasëm. Seriozisht? 2 vjet pa dasma. 2 vjet pa dasma. 2 vjet jena penalizuar prej virusit. Unë ju uroj
me datën 25 prill, fitore PD-s, demokracisë. Falenderoj nga zemra. Falenderoj nga zemra. Me qefi shumë që erdhët. Faleminderit. Lira ka bërë me 25 prill, me 25 prill fiton Kavaja, fiton gjithë Shqipëria. Gjithë Shqipëria. Jo thjesht fitore. Demokracia dhe po, Partia Demokratike. Partia Demokratike. Falenderoj nga zemra. Faleminderit. Faleminderit shumë. Punë mbar. Pandeshije. Alo. Ne bashkë me ju deri me 25 prill. Inshallah. Ta largojmë të keqe. Me zor po presim. Edhe ta ndryshojmë. Me të dëgjoj kudo, me zor po presim. Nuk durohet më. Pensionin tash ka me lek tash. Kam një jetë për ne. Çuni pa punë tash. Punë, a s'u punë? Fare. Kam pa gjithë drejtimet. Ku të shkojmë, ku të rrojmë? Ma teve në kamilatë kam gjona. Të sa vje që ti më thamë, është jam i malë fare. Ti duke është gjeni të, ku po më shikat ti mund është? Ke zërjet është? Pa të me zërjet, të shumë të këtë të thejmë mund të është. Në zërë po e presim, jo mund, e gjitha vaja. E gjithë Shqipëria. E gjithë Shqipëria. E gjithë Shqipëria me zi po pret. Me zërjet, zërjet. 8 vjetë, është i zdurat ma, as i ditë që durat njerëzve. Kemi ekipin, kemi vullnetin njerëzve, kemi gjithë argumentët, gjithë bashkë 25 prill ta ndryshojmë. Inshallah, po e ndryshim për çdo shqiptar. Ashtu. Gjithë padurimin që keni, derdheni me votë 25 prill. Normal. Asnjë kavajës pa votu. Gjithë kutitë e votimit. Gjithë. Edhe t'japim një mësim të mirë. Jo vetëm ti që 8 vjet e kalon kavajën e gjithë Shqipërinë këtë ditë, po një mësim të mirë për demokracinë këtë etutje. Kush nuk ban premtimet, kush tallet me popullin, kush vjedh Shqipërinë, meriton të largohet në mënyrën plebiscitare, me referendum. Ore, kjo është. Ore, bëjnë që den, bëjnë këto. A, si gjësë bëjnë do të fund ju ka ardhë. Shqipëria është shqiptarve, së është një grushti horrash. Dhe kush guxon t'i kërcënoj shqiptarët për votën, do t'a pësoj më zi se që punon me ndje sot. Normalë, nge të qoni 32 vjeç me 22 vjeç, pa punë. Kamërë juridinë, pa punë. Pa punë. Si gjithë linia. Pore. Vendi mrekullueshëm. Po kështu dehesin me 100 mijë mundësi. Po për zotën po. Ecin në qytetarët e Maqedonisë Veriut. Pa det, pa asgjë, pa asgjë fare. S'kan as gjysmën e pasurive tona. Ecën Serbia 12 herë më shumë emigrant nga Shqipëria sesa nga Serbia. Pse? Vetëm për shkak të këtij qeverisë. Normale, ai ka gjithë gjë për vete. Jo, domosdoshmë ndryshimin. Jo, gjë për vete. E domosdoshmë ndryshimin. Prandaj kemi bërë një plan serioz pune. Me cilin do të bëjmë mundur të ardhim të vinë ndihmë edhe familjeve shqiptare, edhe biznesit shqiptar, rrath parë t'ju çlirojmë nga ky rast. Inshallah. Dhe do keni një qeveri në lartësinë e duhur për t'ju përgjigjë shpresave as gratëve tuaja. Faleminderit nga zemra. Gjithashtu. Gjithë bashkë për ndryshim me 25 prill. Faleminderit. Fiton ju, fiton Kavaja, fiton Shqipëria. Si të kam, a e rrë. Rama Sporru! Nisë gjë. A e mirë? Mjeshtër! Me shnet? Si jeni? Special. Unë do t'jeshti mirë. Po ne mirë imi. Po qenë ti mirë. Unë jam i fort e gati për qenë shërbimin tuj. Në shërbimin tuj. A, e paske vonat? Unë rrimë bavëmonë. Unë rrimë bavëmonë. Qa bonë tu? Kënë hekë, komplet. E di, e di. Komplet. Zëtë sa vjetë punë, kënë hekë. 8 vjetë të mërshme për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Veç rri fort, e bëmi gjithë bashkë, edhe pak me 25 prill, ta ndëshkojmë me votë. Unë jem me ty. Faleminderit. Edhe unë me ty, e me familjen tate, me Kavajnë, me gjithë Shqipërinë. Veç rruje vetën, faleminderit. Rëmë të bagatia! Rëmë të duku! Rama Sporru! Si të kam? Si jeni? A jeni mirë? Me shnet, si kaloni? A jeni mirë? Mirë, falemderit. Nga Anglia, nga Anglia. Ku je, në Anglia? A jeni mirë? Runi shtetin, ju përshëndes nga Kavaja ju e dashur. Kavaja demokracisë. Do t'i prind ndryshimit. Thank you.
Si jeni? A jeni mirë? Në shpirt? Mirë gjitha? Mirë. Shtrit ka dhaja, shtrit. E ka bërë një fotografi gjithë bashkë. E një pytje kam, kush I ka bo ka shtrima burrat e kavajës? Të gjithë jemi bi nanash, kush që sot nderimin më të madh, jo vetëm për rinin dhe burrat e kavajës, po në veçanti për gratë dhe vajzat e kavajës. Po pa tjetër, pa tjetër. Kodë vështirë ekonomike. Shumë vështirë. Dy gjëne du më përgjush. E para, heqen e fiskalizimit. Po. Se të është një kostë të tepër e madhe për biznesin. Jo vetëm kostë, më shafeje korruptive. Shumë e madhe. Po. Dhe dyta rejthimi institucionet në qytet. Jenë më të gjithë institucionet. Për çdo gjë nga duhet, o do ikim nga Tiranë, ose në Durrës. Ty gjërat garantoj, jo vetëm institucionet e kavajës, po në gjithë Shqipërinë institucionet do ja kthejmë njerëzve. Shteti do ja kthejë njerëzve, administratë do ja kthejë njerëzve. Fiskalizimi nuk është thjesht një barrë e rëndë për ju që shkon nga 600-2000 euro, po është një aferë e pastër korruptive dhe është diçka të cilën ne ditën e parë do ta trajtojmë si tillë, jo thjesht do ta pezullojmë, por do ta çojmë për ndjekje penale. 20 ditë ka ngel, e di që keni heq shumë këto 8 vite si biznes. E kam fjalë për gjithë supermarketin shqiptar. Bani bashkë në 25 prill, gjithë bashkë për ndryshimin që të fitoj biznesi shqiptar, të fitoj gjithë Shqipëria. Faleminderit. Faleminderit ty. Sukses. Ju falenderoj nga zemra.